Meritoni ka kuptuar një gjë që është për mua është surprizë se si ka arritur ta kuptoj këtë gjë, e kupton? Meritoni po e përdor deri diku. Tani, Meritoni ka dhe atë pjesën e po e them kështu shqeto troç fare që ka dhe mungesën e kontrollit të testosteronit, e kupton? Që edhe po e shtyn atë që të afrohet pak më shumë me ilmisën. Përqimi fizik midis të dyve besoj se qëndron. Po këtu është gjithçka që kanë ata të dy sipas meje, e kupton? Nuk mendoj se një person me bagazhin intelektual të ilmisës do arrinte në kompromise me veten e vet që të lidhej me një person si Meritoni ose të paktën të lidhej për një të ardhme, e kupton? Për një lojë do lidhej, do bënte atë që çfarë do të shikojë edhe publiku, e kupton, sepse publiku përveç zankave do të shikojë edhe dashurinë. Edhe po të vini re që nga live-i i fundit, çdo gjë që u aludua aty për sa i përket dashurisë, të nesërme të tjerët u bën çifte me një herë. Duke filluar nga Sara me Bardin, pastaj për të vijuar Romeo me Heidin, po. Aha. Po këta si të duken si Po këta si të duken si çifte, se janë bërë tre çifte tashmë aty. Të thash, unë për mua fjala çift është pak e egzageruar për të aty brenda, e kupton? Ata kanë krijuar një aleancë që tani është konveniente për të dyja palët, e kupton? Që avash avash do filloj të shoshitet.